Që nga viti 2019, Forca e Sigurisë së Kosovës e ka në dispozicion aeroportin e Gjakovës, derisa ndër vite i ka shkolluar edhe 3 pilot. Megjithatë, në aeroportin ushtarak, i cili u funksionalizua muajin e kaluar e që po ashtu i shtuan edhe disa hektar tokë, ende nuk ka teruar asnjë helikopter i ushtrisë së Kosovës. Aktualisht, FSK nuk posedon helikopter, por FSK e ka në struktur njësinë e helikopterve, e cila në planin e zhvillimit afagjat parashihet që të funksionalizohet. Pikrisht funksionalizimi i kësaj njësie, nga ekspertë të fushës po konsiderohet shumë i nevojshëm. Një njësie që do t'i kontribonte edhe Ministrisë e Punëve të Brendshme, por një kosisht do t'i kontribonte edhe Forcës për Sigurinë e Kosovës, por me një element të shtesë edhe komponentës e spitalit qendror të Prishtinës, pra shpëndorit të Qykukës. Pra, mungesa e kësaj njësie de facto pe atakon tri sektor të rëndësishme. Por, çfarë helikopter vlerësohet se i duhen Kosovës? FSK-ja i duhet minimalisht 3 helikopter të karakterit transportus, pra të malësis më të madhe, ndërsa një helikopter i cili bën transportimin e një ekipajit prej 4 dhe 5 persona dhe 3 të tjerë janë me ekipaj dhe 15 persona. Për fatë mirë është duke punuar në drejtim Forca Sigurisë Kosovës që të funksionalizohet logistika, pastaj të kompletohet njësiti i helikopterve, pra kur dije që kemi edhe oficer të cilët janë të gatshëm. Aeroporti që gjendet rreth 5 km në veri të qytetit të Gjakovës, ka një sistem të vetëm piste me një rrugë paralele për taksim, të gjatë 1799 metra dhe 30 metra të gjerë.